Po më duket si një ëndër dhe ëndra vazhdon. 2008 ishte viti i fundit kur Vllaznia e mbyllte në majën e futbollit shqiptar dhe pas gjithë kësaj periudhe të errët në kampin Shkodran, më në fund ka një atmosferë pozitive dhe shpresë tek tifozët Shkodran, pasi pas 12 vitesh Vllaznia ka arritur të shpallet kampion e dimri. Ka 20 vite që kanë kalu, besoj dhe mendoj se ka ardhur momenti i duhur me këtë staf, por inshallah dalim edhe kampion. Losin bukur, kanë rezultate. Është krijuar një grup lojtarë që kanë përshtypje edhe argëtohen të luajnë. Trajneri Thomas Berdaric, i cili e mori ekipin nga fundi i tabelës, thotë se grupi i krijuar është qelësi i suksesit deri më tani, por asgjë nuk ka përfunduar. I think the key is the team. Qelësi i suksesit deri tani është grupi i krijuar dhe puna e fortë. Nëse pas këtyre ndeshjeve jemi në krye të kampionatit, nuk mendoj se është vetëm fat. Marrëdhënia mes nesh është shumë e mirë dhe e fortë dhe ky është një faktor pozitiv në rrugën tonë. Na mungojnë tifozët. Fatkeqësisht ata nuk mund të vinë, por më vjen mirë që të gjithë në Shkodër janë të infektuar me futbollin dhe Vllaznjinë. Futbollistët kuqe blu shmangin euforinë, por pranojnë se ka një ëndër, titullin kampion me Vllaznjinë. Vllaznia kampion në dimri është meritë gjithë qunave dhe shpresojmë deri në fund të arritim objektivat tonë. Një honor dhe mia ka qenë të jem kapiten. Këtë honor realizova dhe një honor tjetër e imja me Vllaznjinë është që çfarë kampion. Shpresoj që ta realizoj sa më shpejt.